Për balja mes Barcelonës dhe Interit nuk shgënjeu ku rezultoj një spektakl i vërtet dhe një futbol i nivelli të lartë. Në fund të 90 minutësit nuk pati fitues, ndërko që u shënuan plot 6 gola. Zikaltrit mund të kishin vullosur kualifikimi në Camp Nou, por në qastet e fundit, Aslani u të regua individualist duke mos shërbër për shokun e skuadrës që e priste me portën thuaj se boshë. Logarit mbeten endë të hapura, ndërko që zikaltrit përbalen me pëlzenin në ndeshjën e ardhshme, ndërsa Barcelona pret Bayernin. Këta të fundit registruan suksesin e radhës duke kaluar mëtej në Champions League. Liverpool i Jurgen Klopp shënoj një fitore me rezultat të thell ndaj Rangersit 1-7, ndërsa Napoli theu Ajaxi në shtëpi 4-2. Skuadra e Diego Simeones, Atletico e Madridit, registrojnë deshjën e tretë radhazi pa fitore në grup. Në Gjermani, Porto fitojnë dhe Leverkusenit pas tërë 0-3. Toten hemi italianit konte unë gjitë në kryetë të grupit dhe me 7 pikë pas fitores në daj Frankfurtit. Marseja mori fitore në dytë radhazi në daj Sportingut, ku së bashku me skuadrën portugese kanë nga 6 pikë. Në këtë grup logarit janë të hapura për të 4 skuadrat.